Ministria Shëndetësisë, konform të dhënave nga Instituti për Shëndet Publik, njofton se gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 1318 testime, kurse janë regjistruar 234 raste të reja me COVID-19. Më së shumti raste regjistrojnë në Shkup 180. Nga numri i përgjithshëm i rasteve pozitive, evidentuan 31 reinfektime. Regjistrojnë 1491 pacient të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, në kushte spitalore kanë ndërruar jetë 12 pacient. Konform a regjistrit për personat të vdekur me diagnozë të COVID-19 nga termini im, në mënyrë plotësuese janë paraqitur edhe 5 viktima. Numri përgjithshëm i të diagnostikuarve me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi i epidemisë është 293.559, numri të shëruarve 278.326, kurse i viktimave 8.915. Për momentin shënojnë 6.318 raste aktive.